Mirëmëngjes, shikues të orës 7 të Klan Kosovës. Jam ndër dy joka, shef kuzhinë në Borne. Sot do përgatisim një ndër recetat më të shitur në lokalin tonë, e cila është rizoto me karkaleca dhe krem panxhari. Përbërësit që do të përdorni është karkaleca, kungullesh, panxhar ose rrepe kuqe dhe urizi. Pra tash të fillojmë me përgatitjen. Së pari fillojmë me hedhjen e vajit të thirrit. Hedhim karkalecat. Pra karkalecat hedhim 3 të pastruar dhe 3 i hedhim në zgarë që të kemi në për pjesën e dekorit. Duhem të skuqen karkalecat. I hedhim pak kryp. Pastaj fillojmë hedhjen e kungulleshave. I hedhim pak vaj hudre, të cilin e përgatisim me hudra të freskëta. Dhe verë të bardhë. Është e rëndësishme mi hedh vend bardhë dhe vaj hudre të ushqimet e detit. Për ata të cilët nuk e përdorin alkoholin, nuk është problem se alkoholi avullon. E shtojmë buljonin. Tash e lejmë me vlu pakës. Edhe ja hedhim kremin e panxhorit, ose rrepës të kuqe, cilën e kena përgatitur në furrë. Edhe ja hedhim në fund urizin, cilën e kena para përgatit pak më herë. Është të nësishme orizin mi përzi gjatë këtë kohës, pasi që bëhet më kremoze. I hedhim pakës vaj hudrës. Se si shtash edhe porës, hudra shkon shumë në ushqimet të detit. Edhe pak brodo peshki, e tila është për përforsim të shijet. Dhe lojmë pi ujnë. Tash ja hedhim edhe buterin, që ta kemi ta bëjmë të sonë kremoze. Parmezan nuk i hedhim brenda për arsye me se mja hup shijen, se parmezani ka shije shumë të fort, edhe kemi vendosë mja hedhe si qips, për gatitën furt. Kjo është gati. Tash vazhdojmë me severimin. Qesim së parë rizotën. Rizotën do të më bënë sa më kremoze. Po e se thashtë se parmezoni janë ndrën shijen, pra ne kemi vendosë mi hedhë parmezan qips, se është e mirë edhe për dekor. I hedhëm karkaletët. Dhe përdojmë microgreens të bizeles, cilat i përdojmë për dekor, jenë lullet voglet të bizeles. Dhe rizoto me karkaleca dhe krem panxhari është gati, ju bëftë mirë.